Ilir Meta e shpall lut kryetarit të bashkisë zoti Dernon Velje. Ose siç e quan ai prindi 2. Pyetja është shumë e thjeshtë. Kush është prindi 2? Prindi 1, prindi 2 i dini Ilir Meta. Unë Ilir Meta me bel përshtypjen brem sepse ishte acaruar dhe kishte dalë nga shinat për shkak se u hap dosja 20 janar. Tani pas divorcit, si çdo burr i divorcuar ka probleme. Do ka përplaset me atë, me drejtsinë, me mua, me ty e me të gjithë. Meta. Meta ka mbaruar me ta që hap shpall luft. Nga keqja. Ka mbaruar me ta fare. Nga halli, ka mbaruar. Po kjo njerë luft quhet për ata dhe për ju që kërkoni të dini, por kjo nuk është luft. Nuk është luft. Atë që është? Po shof. Kjo është një idiotësi politike që vetëm në njerëz të tillë si Ilir Meta, i cili ka dështuar në marrëdhëniet e tij me shtetin, me qeverinë, me çifta. Në misionin e tij. Në misionin e tij dhe ky kërkon të mbrohet. Për momentin nuk mund të themi se Erjon Velia është i paprekshëm, nuk ka gabime, por Erjon Velia sot është një drejtues i suksesshëm dhe kur është votuar, jo çuditërisht, por ka fituar shumicë absolute votash. Godit e po budallajt godit. Fajtorit godit. Fajtorit godit. Fajtorit godit. Pse e quan prindit dy? A të qafën zyeshje. Pse e quan prindit dy? Erjon Velia është muti bashkë me Edi Ramën, bashkë me gjithë.